AKK-s. Dhe kjo çështë, këto çështje që i përmendët mund t'i adresoni veç nëse e keni plus një antar në bord, apo ka dhe institucione të drejtësisë ku mund të drejtohoni për keqpërdorimet potenciale? Këto çështje do të mund të adresohen edhe në institucione në momentin që ne i kemi faktet. Pra, deri tash folët pa fakte? Jo, deri tash flasim me fakte. Dhe ato që po them mund... A i keni as i keni? Po, i kemi. Edhe faktet janë të prodhuar nga vetë ata. Momentin kër i kemi faktet... E para, këtu është raporti financiar që është dorëzuesit dhe figurojnë lista komunave antare pa listën e komunave të Kosovës Veriore. Dërsa para një ore, kryetari Aliu lëshën një deklarat publike ku thët komunat veriore të Kosovës janë antare të AKK-s. Pra, ose kryetari Akim Aliu po gënjen, ose drejtori financiar i AKK-s është duke gënjur. Tjetra, fakti dytë është asociacioni komunat të Kosovës ka një buxhet 476.000 euro për vitin 2023 dhe ka shpenzuar 227.000 euro vetëm për shpenzimet të personelit. 47% e këti buxheti shkën vetëm në shpenzimet të personelit. Pra ndaj, ne kemi nevojë që këto shifra të jenë edhe më transparente. Që ta shohim dokumentin konkret... Pra, aktualisht keni veç dyshime. Dyshime të bazuara në raportet që ata publikojnë. Nderuar, ne kemi një raport të auditorit, tash e 6 vite, që na sjell nga i po njëti auditor. Dhe ka vetëm ndrim të shifrave dhe nuk ka as ndryshim të numrit të faqeve. Në këtë rast nuk i besoni as auditorit. Auditori mund të paraqet shifrat të drejta. Ne nuk po themi që auditori po mashtron. Ne po themi që AKK ka zgjedhur tash e 7 vite një auditor për të paraqitur në vijat e të rasha transparencën minimale. Pra ndaj, ne kemi nevoj që të bëtë një auditim dhe kemi të drejt dhe këtë të drejt do të ushtrojna, duke bërë kërkes në zyre kumëtare të auditimit, që fondet tona publike të Komunat të Kosovës të auditohen hëllësisht dhe të shohim se ku janë shpenzuar këto fondet. Rahimaj, kush u qu i pari prej ulsës? Do thëtë në videot që i pam, nuk janë të plota si përmbajtje bruto, po me gjas kur u qu në kam kryetari i Drenasit Ramiz Ladrov, si ju vetëse ishit në këmbë në ato momente. Sakt. Kush e nisi këtë farë tensioni në hapsirën ku s'ka karrige? Nuk janë pamjet e plota.